Horoskopi ditor, e martë, 3 shkurt 2026. Dashi. Një ditë energjike pret dashin, ndërsa Marsi ndikon në vendimet tuaja, duke ju dhënë guximin për të përballur me sfida drejt për drejt. Personaliteti juaj dinamik do të jetë në kulmin e tij, duke e bërë atë një ditë të shkëlqyer për të filluar projekte të reja ose për të udhëhequr në mjedise grupi. Me Venusin që ndikon në mënyrë delikate në sferën tuaj emocionale, ekuilibri bëhet çelësi. Gjeni kohë për të lidhur me të dashurit, duke u siguruar që natyra juaj asertive të mos i errësojë marrëdhëniet tuaja. Fitimet financiare mund të jenë të mundshme nëse ndërmerren veprime strategjike. Kini kujdes nga vendimet impulsive në shpenzime. Angazhohuni në aktivitete që qetësojnë shpirtin tuaj të zjarrt, si sportet ose përpjekjet krijuese. Përdorni energjinë e gjallë të sotme për të krijuar rrjet, pasi lidhjet e bëra tani mund të jenë të dobishme në të ardhmen e afërt. Kini kujdes për shëndetin tuaj. Ruajtja e fuqisë fizike do të mbështesë ambiciet tuaja. Hidratohuni dhe pushoni mirë. Reflektimi mbi arritjet personale mund ta ndezë më tej pasionin tuaj. Karizma juaj natyrore shkëlqen, duke e bërë më të lehtë arritjen e rezultateve të dëshiruara. Demi. Një ditë e mbushur me mundësi dhe vetanalizë shfaqet ndërsa Merkuri rrit aftësitë tuaja analitike. Mund të gjeni gëzim në trajtimin e problemeve komplekse ose në organizimin e hapësirës suaj të jetesës. Është një kohë e përkryer për të filluar biseda që kërkojnë takt dhe diplomaci. Marrëdhëniet fitojnë thellësi nëse ushqehen nga dialogu i sinqert. Financiarisht Venusi këshillon maturi. Shmangni shpenzimet e panevojshme ndërsa vlerësoni qëllimet tuaja afatgjata. Ambiciet e karrierës favorizohen nga yjet, duke siguruar një nxitje besimi për të ndjekur ambiciet. Kjo ditë mund të sjellë frymëzim krijues. Kanalizoni atë në projekte personale ose hobi. Përqafojeni natyrën, pasi aktivitete themelore si kopshtaria ose shëtitjet në natyrë mund të ofrojnë ekuilibër emocional. Pozicionet e trupave qiellor inkurajojnë reflektimin, duke ju kërkuar të rivlerësoni aspiratat personale. Besoni në instinktet tuaja, por qëndroni të hapur ndaj udhëzimeve të ofruara nga ata që u besoni. Një ekuilibër durimi dhe këmbënguljeje do t'ju ndihmojë të kapërceni çdo sfidë të hasur. Harmonia është e arritshme. Binjakët. Përgatituni për një ditë të gjallë ku kurioziteti nxit inovacionin. Me hënën që energjizon shtëpinë tuaj të komunikimit, idet rrjedhin lirshëm, duke nxitur kreativitetin në projekte ose diskutime. Ndërmarrje digjitale ose kërkimet sjellin rezultate të frytshme, duke e bërë atë një kohë të shkëlqyer për të filluar plane që kërkojnë komunikim të gjerë. Rrethet shoqërore zgjerohen, duke ofruar perspektiva të reja dhe mundësi të mundshme bashkëpunimi. Në çështjet e zemrës, mirëkuptimi thellohet përmes bisedave të ndërgjegjshme. Beqarët mund të gjejnë partner potencial interesant përmes platformave online. Financiarisht, ndikimi i Neptunit sugjeron kujdes. Shmangni investimet spekulative sot. Në vend të kësaj, përqendrohuni në sigurimin e asaj që keni. Mund të lindë një moment për zhvillim personal, duke ju nxitur të regjistroheni në një kurs ose të mësoni një aftësi të re. Përdorni energjinë e adaptueshme të sotme për të nxitur rritjen personale. Mos harroni të kujdeseni për mirëqenien tuaj. Stimulimi mendor është thelbësor. Prandaj angazhohuni në aktivitete që sfidojnë intelektin tuaj. Balanconi mendimin me pushimin për të shmangur ndjesinë e mbingarkesës nga ritmi i gjallë i sotëm. Gaforria. Vetanaliza formëson udhëtimin tuaj sot ndërsa hëna ndriçon shtëpinë tuaj të reflektimit. Përqafoni vetmin për të eksploruar emocionet dhe për të rilidhur me dëshirat e brendshme. Angazhohuni në shkrimin e një ditari ose meditimi për të zbuluar njohuritë personale. Në punë, natyra juaj empatike nxit bashkëpunimin dhe frymën e ekipit, duke rritur produktivitetin. Jeta familjare mund të kërkojë vëmendje, me potencial për të forcuar lidhjet përmes aktiviteteve të përbashkëta ose diskutimeve me zemër të hapur. Financiarisht, merrni në konsiderat vlerësimin e buxheteve dhe prioritizimin e kursimeve. Një investim i mençur mund të ofrojë stabilitet afatgjatë. Marrëdhëniet romantike përfitojnë nga ngrohtësia dhe mirëkuptimi, duke hapur rrugën për një lidhje më të thellë. Beqarët mund të takojnë dikë të veçantë përmes rretheve të njohura. Ndiqni rrugë krijuese për të shprehur talentin artistik, qoftë përmes muzikës, shkrimit apo artit. Yjet inkurajojnë ushtrime të lehta dhe të ushqyerit ushqyes, duke promovuar shëndet më të mirë. Ndërsa dita zhvillohet, besoni intuitës suaj, duke lejuar atë të udhëheqë vendimet.
Përqafoni natyrën tuaj ushqyese për të gjetur kënaqësi dhe përmbushje personale. Luani. Rrezatoni sharmin tuaj natyror sot, ndërsa Jupiteri amplifikon shtëpinë tuaj të shprehjes. Entuziazmi juaj frymëzon të tjerët, duke e bërë atë një kohë ideale për të udhëhequr projekte ose për të angazhuar në të folurit në publik. Vëmendja është e juaja. Sigurohuni që zëri juaj të rezonojë duke komunikuar qartë. Në romancë, prania juaj magnetike tërheq admirim, por qëndroni të sinqert për të nxitur lidhje kuptimplote. Për ata që janë në marrëdhënie, planifikoni një dalje të këndshme për të ringjallur pasionin. Mundësitë financiare lindin përmes përpjekjeve ose partneriteteve krijuese, por menaxhoni burimet me mençuri. Ambicjet e karrierës përputhen me energjitë qiellore, duke sjellë shanse për avancim ose njohje. Ndjekjet personale përfitojnë nga idetë tuaja inovative. Lejoni që kreativiteti juaj të shkëlqejë në hobi ose arte. Angazhimet shoqërore rifreskojnë shpirtin, por balancojnë me reflektim të qetë për të shmangur lodhjen. Kozmosi inkurajon përqendrimin në qëllimet shëndetësore. Rutinat gjallëruese dhe dieta e ekuilibruar rrisin vitalitetin. Qëndroni të sintonizuar me busullën tuaj të brendshme, duke i besuar intuitës për të përballuar sfidat. Shpirti juaj i gjallë udhëzon rrugën. Virgjëresha. Preciziteti dhe analiza janë në qendër të vëmendjes sot me Merkurin që mpreh fokusin tuaj. Detyrat që kërkojnë vëmendje ndaj detajeve përfitojnë ndërsa i përcaktoni me shkathësi përparësitë dhe i ekzekutoni ato pa asnjë problem. Një kohë për kryer del për të organizuar ose për të hequr qafe rrëmujen, si fizikisht ashtu edhe mendërisht. Komunikimi me kolegët ose e prorët fiton qartësi, duke paraqitur mundësi për avancim profesional. Financiarisht rishikoni planet afatgjata për të siguruar përputhje me qëllimet aktuale. Buxhetimi realist çon në siguri. Marrëdhëniet personale kërkojnë durim. Empatia dhe dëgjimi aktiv i transformojnë keqkuptimet në harmoni. Nga ana shëndetësore, praktikoni aktivitete themelore si yoga ose vetëdijësimi për të balancuar shkathësinë mendore dhe mirëqenien fizike. Kërkoni frymëzim përmes leximit ose ndjekjeve arsimore, duke lejuar kuriozitetin të ushqejë rritjen. Yjet inkurajojnë bashkëpunimi me kolegët, ku njohuritë tuaja analitike rezultojnë të paçmuara. Reflektoni mbi arritjet tuaja, duke festuar progresin ndërsa vendosni qëllime të reja. Krenohuni me arritjet e sotme, duke e ditur se përkushtimi dhe zelli do të zhbllokojnë sukseset dhe kënaqësinë e ardhshme. Peshorja. Ekuilibri dhe harmonia udhëheqin udhëtimin tuaj sot, ndërsa Venusi ndikon në ndërveprimet shoqërore. Marrëdhëniet lulëzojnë me përvoja të përbashkëta dhe komunikim të sinqert, duke forcuar lidhjet me të dashurit. Partneritetet profesionale lulëzojnë me bashkëpunim. Filloni dialogun për të eksploruar sipërmarrje të përbashkëta ose për të zgjidhur konfliktet. Çështjet financiare gjejnë stabilitet përmes buxhetimit të ekuilibruar dhe investimeve të menduara mirë. Kreativiteti shpërthen në ndikimet e sotme. Zhytuni në ndjekje artistike që sjellin gëzim dhe relaksim. Skenarët romantik shpalosen bukur, duke ofruar pasurim dhe kuptim më të thellë. Beqarët mund të hasin perspektiva interesante në tubimet shoqërore. Sa i përket shëndetit, kërkoni ekuilibrin përmes ushtrimeve të moderuara dhe të ngrënit të kujdesshëm. Shijoni momentet e vetmisë për të rimbushur. Merrni në konsiderat qëllimet personale, duke u siguruar që ato pasqyrojnë aspiratat tuaja në zhvillim. Kozmosi favorizon ndjekjet estetike. Ridekorimi ose zhvillimi i stilit personal përputhet me energjitë aktuale. Besojini intuitës ndërsa përballoni sfidat duke nxitur qartësinë dhe paqen. Sot, përzierja e harmonisë shoqërore dhe introspeksionit fuqizon vrullin tuaj përpara. Akrepi. Transformimi dhe thellësia e përcaktojnë sot energjinë e Plutonit që nxit vetanalizë të thellë. Një kohë për kryer për të hequr qafe zakonet e vjetruara, duke nxitur evolucionin personal. Në çështjet e karrierës, vendosmëria jep rezultate, duke ju udhëhequr drejt pozicioneve me ndikim dhe mundësive të reja. Shmangni vendimarrjen e nxituar financiare. Planifikimi strategjik dhe investimet e kujdesshme mbështesin stabilitetin. Marrëdhëniet përfitojnë nga thellësia dhe ndershmëria juaj. Cenueshmëria pasuron lidhjet duke hapur rrugën për besim. Beqarët mund të gjejnë tërheqje magnetike në vende të papritura, duke stimuluar lidhje të thella. Kanalizoni intensitetin tuaj në sipërmarrje krijuese, ku pasioni manifestohet në rezultate magjepsëse.
Nga ana shëndetësore, përqafoni praktika si meditimi ose tai chi për të qetësuar mendjen dhe për të rigjallëruar shpirtin. Ndërveprimet shoqërore mund të zbulojnë aleanca ose bashkëpunime të reja që përputhen me qëllimet personale. Intuita shërben si një forcë udhëzuese sot, duke ju lejuar të lundroni me qartësi. Përqafojeni transformimin me zemër të hapur dhe fokus, duke ditur se ndryshimi pozitiv çon në rritje dhe përmbushje personale. Shigjetari. Aventura ju thërret ndërsa Jupiteri nxit entuziazmin dhe eksplorimin. Përqafoni energjinë e sotme për të ndjekur ndjekje intelektuale, qoftë duke marrë në konsiderat udhëtimin apo duke fituar aftësi të reja. Mjediset profesionale favorizojnë inovacionin. Ndani ide vizionare për të frymëzuar kolegët dhe eprorët. Stabiliteti financiar varet nga vendimarrja e kujdesshme. Eksploroni sektor të ndryshëm për mundësi investimi. Marrëdhëniet kënaqe me spontanitetin dhe të qeshurat e përbashkëta. Planifikoni dalje të gjalla për t'u lidhur me të dashurit. Beqarët mund të hasin shoqëri interesante përmes përpjekjeve aventureske. Kreativiteti lulëzon, duke e bërë këtë një kohë ideale për ndjekje artistike ose zhvillimin e projekteve unike. Shëndeti fizik përfiton nga aktivitetet dinamike që angazhojnë si trupin ashtu edhe mendjen. Sot, yjet ju inkurajojnë të zgjeroni horizontet, duke përqafuar kultura dhe filozofi të ndryshme. Përputhni ambiciet me vlerat personale, duke eksploruar shtigje që rezonojnë thellë me veten tuaj autentike. Ndërsa optimizmi ushen veprimet tuaja, besoni në udhëtim dhe qëndroni të hapur ndaj mundësive të pafundme që ju presin, duke nxitur gëzimin dhe përmbushjen. Britsjapi. Ambicia formëson ditën tuaj ndërsa Saturni forcon vendosmërinë në arritjen e qëllimeve. Strategjia takon këmbënguljen, duke e bërë atë kohën e përsosur për të adresuar planet afatgjata dhe për të ristrukturuar prioritetet. Përparimet në karrierë janë të arritshme. Filloni diskutime të menduara mirë me mentor ose koleg për të rafinuar objektiva. Kujdesi financiar siguron siguri. Rishikoni investimet ose kursimet duke u përshtatur me nevojat urgjente. Marrëdhëniet personale kërkojnë një zemër të hapur, ku durimi ushen mirëkuptimin dhe harmoninë. Kërkoni ekuilibrin midis detyrës dhe relaksimit duke u angazhuar në hobi që ofrojnë qetësi ose qartësi mendore. Sot, miqësitë mund të çojnë në bashkëpunime të dobishme, duke zgjeruar peizazhet profesionale. Mirëqenia ka përparësi. Përqafoni rutinat që promovojnë forcën fizike dhe vitalitetin. Yjet rekomandojnë reflektim të qetë si një mjet për të vlerësuar arritjet e fundit dhe për të vendosur qëllimet e ardhshme. Besojini aftësive tuaja, duke ditur se vendimet pragmatike dhe përkushtimi hapin rrugën drejt suksesit dhe përmbushjes personale. Përqafojeni ditën e sotme si një trampolin në rrugën drejt madhështisë, të nxitur nga vendosmëria dhe mençuria. Ujori. Inovacioni dhe fryma e komunitetit ndriçojnë rrugën tuaj ndërsa Urani frymëzon kreativitetin. Dita e sotme është perfekte për të menduar për projekte të reja ose për të rafinuar ide të pazakonta. Bashkëpunimi brenda komuniteteve ose rrjeteve sjell sukses. Filloni përpjekjet për t'u angazhuar me grupe me të njëjtat mendime. Ndërmarrjet financiare përfitojnë nga strategjitë shpikse që përputhen me qëllime ambicioze. Në marrëdhënie nxisni hapjen dhe përshtatshmërinë, duke mundësuar lidhje më të thella dhe rritje të ndërsjellë. Beqarët mund të tërhiqen nga personalitete interesante me ideale të përbashkëta. Përpjekjet artistike ose ndjekjet eksperimentale ofrojnë gëzim dhe kënaqësi, duke shkaktuar frymëzim të ri. Mirëqenia lulëzon përmes regjimeve unike të fitnessit. Eksploroni aktivitete që ndryshojnë nga norma, duke rigjallëruar energjinë. Angazhohuni me kujdes me aspiratat në zhvillim, duke u siguruar që ato pasqyrojnë dëshirat e vërteta. Lejoni që intuita të jetë udhërfyesi juaj ndërsa energjia dinamike e ditës shpaloset, duke lundruar në sfida me lehtësi. Fleksibiliteti dhe origjinaliteti janë aleatët tuaj, duke siguruar që përvojat e sotme të pasurojnë tapetin e jetës suaj, duke sjellë lumturi dhe përparim përgjatë udhëtimit tuaj. Peshqit. Intuita dhe qetësia ju transportojnë përmes një dite të qetë ndërsa Neptuni amplifikon zërin tuaj të brendshëm. Kërkoni ngushëllim në reflektim, duke lejuar imagjinatën dhe ëndrat të zbulojnë njohuri për rritje personale. Ndjekjet e karrierës lulëzojnë me qasje krijuese dhe leadership empatik, duke nxitur mjedise konstruktive. Aspektet financiare përfitojnë nga një qasje e menduar mirë. Siguroni burime përmes planifikimit të kujdesshëm. Marrëdhëniet thellohen përmes komunikimit të sinqertë dhe ëndrave të përbashkëta.
Kultivoni lidhje me të dashurit përmes ndërveprimeve ushqyese. Beqarët mund të gjejnë potencial romantik brenda qarqeve shpirtërore ose kulturore. Praktikat shpirtërore si meditimi ose yoga rrisin mirëqenien, duke sjellë paqe dhe qartësi. Kreativiteti lulëzon ndërsa zhyteni në përpjekje artistike ose muzikore, duke shprehur emocione dhe talente. Pushimi dhe relaksimi mbështesin shëndetin emocional, duke ju kundërvënë kërkesave të jetës. Yjet promovojnë eksplorimin personal, duke ju inkurajuar të përqafoni mençurinë e brendshme dhe të zbuloni potencialin e fshehur. Lëreni qetësinë dhe vetëdijen të udhëheqin udhëtimin tuaj, duke rritur harmoninë në tapetin e jetës sot dhe më gjerë. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.